janë vetë politikat e pakoordinuara të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në veri të Kosovës, ato të cilët e kanë dobësuar pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, saqë kanë detyruar presidentin e Francës Emmanuel Macron që të kritikoj haptazi. Prishtinën zyrtare nga Beogradit e lavdëroj Serbin për konstruktivitet, ku në të kaluarën mbështetja perëndimit për Kosovën me Resi Emirçen, thonjosit e çështjeve politike në vend. Në kohën kur Serbia po thellon marrëdhëniet me Francën, në nëshkrimin e një marrëveshje multimiliardshe për blerjen e avioneve luftarak Rafale, Macron u përkujdes të theksoj se është Kosova, ajo që me veprime të njashme, po dërgon sinjale jo të mira dhe po shkakton shqetësim në komunitetin ndërkombëtar. Për diplomatin kosovar Blerim Canaj, këtë deklaratë Macron tregon se sa qeveria e Kosovës me veprimet e saj, të cilët me qëllim të vetëm kanë pasur konsumin e brendshëm elektoral, e kanë ndihmuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në pozicionin e tij dhe Serbisë së pari në arenën ndërkombëtare, pastaj dhe në tavolinën dialoguese me Kosovën. Serbia për 10 vite diplomatikisht ka punuar që të shihet si viktimë dhe tani mirë ka arritur atë. Kjo i bie që qeveria e Kosovës me apo pa vedije e ka ndihmuar Vučićin që të arrijë në këtë pozicionim, vlerëson Canaj. Macron të njëjtën garantoi Vučićin se Parisi zyrtar do të vazhdojë të monitorojë kushtet në të cilën jeton komuniteti serb në Kosovë. Prandaj ne jemi veçanërisht të përkushtuar për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, shtoi ai.